Mirëmëngjesi për të gjithë ju që sapo jeni zgjuar, jemi së bashku në Info Plus. Dhe sot kam një të ftuar shumë speciale. Ajo është psikologja Suela Dumnori. Mirëmëngjesi dashur, faleminderit që je pjesë në studion time. Mirëmëngjesi, faleminderit, mersi për mua që të filloj ditën në studion tuaj sot. Është gjithmonë kënaqësi të kem njerëz si ti, kaq pozitiv dhe kaq të mirë. Sot do flasim për më të shtrenjtit tanë dhe si i përballojnë ato ngjarjet dhe gjërat psikologjike. Dua të di, cili është roli kryesor i psikologut në shkollë? Faktikisht, roli i psikologut në shkollë është një temë shumë e gjerë, edhe pse ka vite që psikologu është vënë në shkolla tashmë, akoma quhet një profesion i ri, pasi akoma nuk është rregulluar e gjithë situata në lidhje me përshkrimin e punës dhe detyrat e psikologut shkollor. Përveç psikologut shkollor, tashmë në strukturë është shtuar dhe punojësi social, të dy bashkë përbëjnë dhe shërbimin psikosocial në shkolla, ku tashmë të gjitha shkollat e qytetit të Shkodrës janë të mbuluar me shërbim psikosocial dhe konkretisht janë 31 punojës të shërbimit psikosocial në shkolla. Ndërsa të kthehemi tek roli i shërbimit psikosocial, ajo që dua të theksoj dhe që është e rëndësishme për të theksuar është që prindërit, komuniteti dhe stafi tashmë kanë kuptuar dhe mirëpritur mjaft mirë rolin dhe figurën e shërbimit psikosocial në shkolla. Nëse në fillim u dote që të thyenim akuj apo të thyenim tabu për rolin e psikologut, pasi gjithmonë ishte edhe keq interpretimi në fillim, nëse psikologu është i ngjashëm me psikiatrin, pra nëse psikologu trajton vetëm problemet e shëndetit mendor apo jo. Dhe me kalimin e viteve ku psikologu filloi që të angazhohej dhe të kishte pozicione gjithnjë dhe më afër rolit të mësuesve, të prindërve dhe të nxënësve, u kuptua mjaft mirë që psikologu trajton problemet emocionale nga më të thjeshtat, problemet sociale dhe ekonomike në familje, pse jo këshillon dhe prindërit, stafin e shkollës dhe të gjithë komunitetin. Sa e rëndësishme është për fëmijët që në çdo shkollë në Shkodër ka punonjës social dhe psikolog? Mendoj që kjo është mirëpritur dhe nga eksperienca ime, si edhe në pozicionin që tashmë bëj dhe në drejtuese në shërbimin psikosocial, shpesh herë kërkohet punojësi i shërbimit psikosocial në rastet ku mungon. Pasi po vëret re që duhet patjetër, duke filluar që nga plane strategjike që shkolla harton, ku punojësi i shërbimit psikosocial ka një rol të rëndësishëm, që nga komisionet multidisiplinare në shkollë për vlerësimin e nevojave të fëmijëve me aftësitë kufizuese, ku punojësi i shërbimit psikosocial gjithashtu ka një rol shumë të rëndësishëm, ku mban rolin e kryetarit të komisionit, që nga takimet me prindër, që nga realizimi i hartës sociale ku identifikon të gjitha specifikat dhe problematikat e të gjithë nxënësve që frekuentojnë atë shkollë të cilën psikologu apo punojësi social mungon, dhe të gjitha këto e fiksojnë gjithnjë më shumë rolin që psikologu dhe punojësi social ka në shkollë, dhe tashmë është bërë një figurë e pandashme nga stafi mësimor. Po prindrit, si e presin një takim të fëmijës së tyre për shembull me psikologun e shkollës? Sa të familiarizuar jemi ne me këtë pjesë? Nëse flasim për fillimet e shërbimit psikosocial në shkolla, kjo ka përbërë dhe një sfidë dhe problematik, që të kuptohet mirë roli i shërbimit psikosocial nga ana e prindërit. Pasi prindërit janë mësuar tashmë me funksionin e shkollës në mënyrën klasike, ku ka një mësues kujdestar, ku ka një drejtues dhe ka dhe një roje shkollet. Dhe me punojësit e tjerë që tashmë vitet e fundit janë shtuar, jo vetëm psikologu, por edhe oficeri i sigurisë, infermierja e shkollës, punojësi social e tjerë, dhe për prindërin përbënte u bënin pak konfuz për të kuptuar se cili është konkretisht roli i psikologut dhe a ka të drejtë psikologu që të ketë kontakte me fëmin tim, dhe nëse ka kontakte, përse janë të kontakte, dhe fillimet patjetër që kanë qenë të vështira. Por ajo që psikologu ka prioritet, qoftë edhe në planin e tij të punës, është takimet dhe informimet me prindërit. Ne krijojmë patjetër ura bashkëpunimit me prindërit, pasi nëse nuk kemi një raport apo një bashkëpunim të mirë me prindërit, nuk mund të punojmë as me fëmijët. Nëse fokusohemi pastaj tek çështjet etike, patjetër që nëse punojmë në shkollat nëntëvjeçare dhe janë të mitur, duhet që të kemi edhe miratimin e kujdestarit ligjor, nëse kontaktojmë me fëmin, nëse realizojmë seanca këshillimit, vetëm për jashtë rastet kur cënohet jeta e fëmijës. Këto takime me fëmijët si realizohen, Suela?
Takimet me fëmijët kanë në mënyrë të drejtë për drejtë ose në mënyrë indirekte. Mësuesi kujdestar apo mësuesi lëndës i cili është i pari që ka kontaktin me fëmijën, mund të vërej apo të identifikoj i pari problematikat që nxënësi paraqet. Ai menjëherë referon rastin tek psikologu i shkollës dhe psikologu i shkollës pasi trajton rastin, vlerëson rastin dhe nëse duhet apo nevojitet një referim tjetër ekstra në institucione të tjera apo në qendra të tjera, ose do të trajtohet vetëm me këshillimin brenda shkollës, duke hartuar plan ndërhyrjet ku patjetër pjesë e planit të ndërhyrjes janë mësuesit edhe prindërit e fëmijës. Po aktivitete. Ka shumë aktivitete që zhvillohen nga psikologu, cilat mund të jenë disa nga këto? Mund t'i përmendim? Faktikisht, psikologu i shkollës merr nisma të ndryshme, por gjithmonë duke u fokusuar dhe tek udhëzimi i fillim vitit shkollor, ku theksohen dhe prioritetet që shkolla do të ketë këtë vit, ku do të hartohen dhe planet strategjike. Vitet e fundit, për shembull, është duke u promovuar gjithnjë më shumë puna për minimizimin e dhunës dhe bullizmit në shkolla, internetin e sigurt, duhanin, drogën, alkoolin, dhunën me bazë gjinore, trafikimi qenieve njerëzore. Të gjitha këto përbëjnë data të rëndësishme ku psikologu shkollor fokusohet për të realizuar aktivitete të ndryshme me natyrë ndërgjegjësuese dhe sensibilizuese. Sa ndihmojnë këto aktivitete tek fëmijët tanë? Përveç se ndihmojnë, them që impakti pozitiv kryesor është përfshirja e fëmijëve. Fëmijët, pavarësisht se prioritet është nxënit dhe mësimet, pjesa edukative, pjesa argëtuese në thojza, apo pjesa ku ato zhvillojnë dhe përshfaqin potencialet të tyre është po aq e rëndësishme sa që janë dhe mësimet. Dhe kjo pjesë patjetër që përfshihet tek aktivitetet e ndryshme, me grupe të ndryshme të nxënësve apo dhe me klasat veçanta. Entuziazmi i fëmijëve, motivimi i tyre në lidhje me aktivitetet të tilla tregon që këto aktivitete marrin vëmendjen e tyre. Pasi vitet e fundit ajo që shikojmë si sfidë në shkolla është që të tërhequn vëmendjen e fëmijëve, që të sjellim ide apo të sjellim aktivitete interesante për ta, të cilat mund kemi edhe përfshirjen e tyre sa më gjerë. Pastaj duke u përfshirë, patjetër që realizojmë edhe qëllimin tonë ndërgjegjësues, qoftë të njohin fenomene të ndryshme, qoftë pse jo të lubojnë për fenomene të ndryshme. Vitet e fundit janë realizuar shumë aktivitete dhe nisma nga shërbimi psikosocial me nxënësit edhe në kuadër të vullnetarizmit, duke shtuar kështu vlerat humanitare dhe vlerat njerëzore që nxënësit duhet të zhvillojnë dhe të transmetojnë në vazhdim. Figura e psikologut tek nxënësit është një figurë shumë e dashur. Me sa kemi parë dhe kemi dëgjuar, si ndikon kjo në punën e psikologut? Ne jemi të favorizum shumë patjetër. Jemi shumë favorizum nga kjo gjë dhe është e vërtet. Por unë kam thënë, unë kam pothuajse 16 vite që punoj si psikologe shkollet dhe që në fillim e kam kuptuar shumë mirë pse isha aq figurë e dashur për nxënësit. Mungesa një regjistri në dorë, mungesa e pozicionit për dhënë mësim, gjithmonë më favorizoni dhe unë e dija që fëmijët ndishin të lirë për këtë pjesën e notës, sepse ne e dim të gjithë se sa presion është nota, sa presion është fakti nëse e di se nxënësi do të ngrihet në mësim dhe sa i përgatitur është atë ditë, dhe që nga këtu fillon lirshmëria dhe impakti apo afeksioni që krijojnë nxënësit me psikologun, dhe ne duhet të jemi të favorizuar për këtë gjë. Ato ndihen të dëgjuar te psikologu. Jo se mësuesit nuk e bëjnë një gjë të tillë, patjetër që e bëjnë një gjë të tillë, por tek psikologu është pak ndryshe, sepse ato e dinë shumë mirë që mund të flasin, mund të dëgjohen, çdo gjë që flitet dhe diskutohet është shumë konfidenciale, trajtohet me shumë kujdes dhe kjo gjë theksohet her pas here. Në çdo fillim të vitit, psikologu dhe punonjësi social prezantohen në klasat, që nga klasat e para, në nxënësit e vegjël, duke ju prezantuar atyre si një individ, si një person i cili nuk është pjesë e klasës, por ama është për ta aty gjithmonë brenda shkollës, nëse ato kanë një shqetësim. Dhe kjo fillon pastaj dhe krijohet si edukat dhe fëmijët që të vegjël, nëse kanë diçka të vogël që i shqetëson, mund ta ndajnë krejtëlirshëm me psikologun apo me punonjësin social shkollës tyre. Cilat janë disa nga fenomenet që fëmijët vinë dhe i shfaqin tek psikologu? Sepse ka shumë fenomene që janë bërë të prekshme në shkollat tona. Patjetër konfliktet që vinë si rrjelloje e bullizmit, e dhunës kibernetike, presionit dhe konflikteve që ato krijojnë mes njëri tjetrit. Problemi është që këto konflikte dhe këto presione nuk ndodhin gjithmonë brenda shkollës, por dhe jashtë shkollës, pra jashtë procesit mësimor, të cilat vinë si përdorim i telefonit dhe mjeteve teknologjike,
të cilat nuk menaxhohen dhe nuk mirë servejohen nga familja apo dhe nga shkolla në momente të caktuara, të gjitha këto përplasje dhe konflikte pastaj bëhen edhe temë kyçe për diskutim, të cilat kërkojnë këshillime, jo vetëm nxënësit, por edhe prindrit vitet e fundit kërkojnë informacion për varësinë ndaj mjeteve teknologjike, e cila shoqërohet me rënje nga mësimi, me izolim social dhe me probleme të sjelljes. Në rregulloren e re është ndaluar përdorimi i telefonit. Si e mendon ti këtë pjesë? Është diçka pozitive apo negative për nxënësit dhe për rolin e psikologut? Patjetër që e mendoj si diçka pozitive. Çdo hap që bëhet për reduktimin e përdorimit të mjeteve teknologjike në këtë fazë dhe në këtë kohë që ne po jetojmë është pozitive. Përdorimi i telefonit brenda mjeteve të shkollës ne e kemi parë më përpara dhe nga eksperjenca dhe nga rastet që kemi pasur ka qenë gjithnjë problem. Ka filluar problematika të ndryshme, jo vetëm mes nxënësve, por edhe nxënësve dhe mësuesve. Monitorimi i mospërdorimit të telefonave besoj që do të reduktoj në një masë të caktuar, nuk do të shtuk përfundimisht problemin, por do të reduktoj në një masë të caktuar problemet që mund të lindin nga përdorimi i telefonave. Po pjesa e bullizmit. Duhet të flasim pak për bullizmin si fenomen, sepse është dëgjuar që është bërë shumë i përhapur, jo vetëm në Shkodër dhe në Shqipëri, por në mbar botën. Sa të prekur janë fëmijët tanë? Fenomeni i bullizmit tashmë po kalon me hapa shumë të mëdhej dhe ne akoma nuk jemi të përgatitur për të kapur ritmin dhe për ta trajtuar ashtu siç duhet. Më vjen keq ta them këtë, por nisur edhe nga rastet që ne kemi dhe nga rastet që trajtojmë, është shumë e vështirë dhe gjithnjë më shumë po merr për masa edhe më të mëdha. Bullizmi kibernetik është ai që kryeson, i cili është më pak i menaxhueshëm se sa bullizmi fizik apo bullizmi emocional që mund të ndodhin edhe verbalisht brenda edhe ambienteve të shkollës. Vitet e fundit gjithnjë më shumë po lobohet duke përfshirë programe të ndryshme për minimizimin e bullizmit, po përfshihen dhe në orët edukative të mësuesit të klasës përveç planit të punës që psikologu dhe punojësi social që ka, po bëhen gjithnjë më shumë aktivitete ndërgjegjësuese dhe sensibilizuese në lidhje me të, po promovohen gjithnjë më shumë institucionet të cilat menaxhojnë rastet e bullizmit dhe shikojmë që ne po identifikojmë akoma më shumë, por kjo ndoshta do të thotë që janë ndërgjegjësuar për të kërkuar ndihmë dhe për ta denoncuar akoma më shumë bullizmin si fenomen. Sipas mendimit tënd, çfarë mund të jetë diçka që mund ta ndal ose mund ta paksoj, sepse të ndal është fjalë shumë e madhe, por ta paksoj bullizmin në shkollat në Shkodër? Unë mendoj që koha e lirë e tepërt dhe koha e menaxhuar jo mirë është një faktor kryesor që çon drejt bullizmit. Jo ndoshta në mënyrë direkte, por rrit probabilitetin për të përfshirë si viktim, por dhe si bullizues. Mendoj që përfshirja e fëmijëve në aktivitete jashtëshkollore është një nga pikat më kryesore që prindrit gjithmonë duhet të kenë në vëmendje. Nuk duhet të nisemi shumë nga qëllimi i përmbushur nëse e çojmë në një kurs apo në një aktivitet sportiv, se sa do të arrijë nga ky aktivitet, por thjesht që ne do të minimizojmë kohën e lirë të menaxhuar keq, sepse koha e lirë e menaxhuar keq është ajo pastaj që na çon në këto faktorë të tjerë ku përdoret interneti, telefoni dhe mund të bien prej edhe këtyre problematikave. Suela, një psikologe e mirë, një nën, një bashkëshorte e mrekullueshme. Faleminderit. Çfarë është ajo që inspiron çdo ditë? Shumë pyetje e bukur, faktikisht, shumë e bukur. Unë gjithmonë në mjes, kur shoqënoj vajzat e mia në shkollë, i përqafoj dhe i puthi, i them që i du shumë dhe pastaj me vete filloj reflektoj, them që duhet bëj më të mirën për gjitha fëmijët. Nëse unë kam mundësi për me bë më të mirën për fëmijët e mi, kam mundësi që mi kuptu mirë fëmijët e mi, mund të ndihmoj edhe prindë të tjerë që të bëjnë të njëjtën gjë, që këto fëmijë të rriten të lumtur dhe të shëndetshëm si fizikisht, por edhe nga ana psikologjike. Mendon se profesioni si psikologe të ka ndihmuar në jetën tënde si nën? Patjetër që po. Patjetër që po, këtë e them vazhdimisht, më ka ndihmuar sepse më ka ndryshuar shumë bot kuptimin, mënyrën se si i çasem gjërave, mënyrën se si i konceptoj. Jam shumë e qetë, shpesh herë kolegët e mi apo edhe miqtë e mi më thonë, sa e qetë je soi. Jam shumë e qetë dhe këtë gjë e kam vetëm fal profesionit tem. Unë
dashuroj shumë profesionin tem, jam shumë mirënjohëse, çdo gjallë dhe çdo person që ka kontribu për më urrit dhe për më zhvillu dhe për më kanë këto ku jam sot. Së fundmi, dua një thirrje nga ti për nxënësit, për mësuesit apo për prindrit si një psikologe. Atëherë, me qenë se jemi edhe në fillimin e shkollave, ka shumë pak që kanë fillu shkollat, do të them një gjë që unë ja them dhe nxënësve të mia, dhe nxënësve të mi shpesh herë, duheni vendin fort dhe shijojeni çdo gjë. Njeriu duhet krijoj prioritete në jetë. Shëndeti mendor duhet ketë prioritet. Duhet njihena mirë dhe të bëjmë çdo gjë që njihena mirë. Nuk ka turp me thënë që unë nuk jam mirë. Nuk ka turp me kërku ndihmë. Turp është mos me dash vendin fort. Të falenderoj shumë që ishe me mua këtu në mëngjes. Faleminderit ty, gjithmonë mersi. Faleminderit. Faleminderit dhe të gjithëve ju që na keni ndjekur. Takimi radhës nesër në të njëjtën orë.